Dakota, didn't we agree to the high thing? Tell them for us, tell them. The low part. Şom gayet enteresan, anda tima harbin de bak. Tima harbisi sı şaşır. Femenden görüyoruz, sı şaşır. Kol, kol. Sı şaşır. Caprici, sı şaşır mı lan? Ka dreçine. Mum dolu boyunca. Se kale dreç, abi bu s'ke dreç, ka dreçine. O yurre mu şafut todo lo de ellos. Me han destinado yo. Una voz... Artilón. Pues se puede a ti, uno. ¿No quién ha dado yo la voz? Pues no que es puedo hacer, ¿no? Pero yo no que es unas. Pues por todo el día, por fin, dice acá. Ti asë nuk e kapë se ku e kam, ti tuk e frika. Po qa frike me... Po nuk kam pas. E di me, e di, se si të gjenë që, është i mirë, është i mirë, qa, ku, ku ta, se, s'kisi. Si da të dje, të ta kështë, në do t'i bëjmë pyti arbi, dhe tu foli, po qështë në shkëdhe një kërdo t'i arbi, dhe e bënda foli, që pas jenë gjion një udi arbi. Që më s'po qështë, po qështë, po bënd gjoj, po bënd gjoj, ja. Nuk e bënd do t'vëshme, ja, a ty të ishe më e bukra, ke loja, ti ta bosh atë rol. Të ta nga smosh atë, se nga ty zdoj e prisa. Po, dhe disa e më cishme ishte për atë, nuk mund të bëja. Mirë, e nga fali. A, më mirë, unë e kuptaj sa për të bëja, por nuk e pëjdoj. Jeta, ishte shumë rëndësishme, për... Ishte shumë rëndësishme. Në vërtet shumë rëndësishme? Shumë rëndësishme. Po, le e më që rëndësishme. Ti ta, më se pas e një të Arbin. Arbin aty, ko... Ta e për qëtë dhe... Ishte shumë rëndësishme, dhe të shumë rëndësishme. Rëndësishme për Arbin është debati jashtë. Kur Arbin, po aty... Aty ishte tjeshtë, të kemë është shkash. Një praktikë. Ju kafën i kokë. E nga bosi interesante e thuti Ildës, me ko që s'do me thonë atë e pare, ke vend tjetër. Po ku është vendi tjetër për nështë të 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 nështë që rrimë shumë e polin asë. Si, s'ka lidhe fare, s'ka pëse më vina dhe më fare. Dhe e në s'ka lidhe dhe ne që u vina momni të shi, s'kuptojnë në të. Po mirë, si, qam ke kuptu ti mo? Që për pra të punë e mërziti me Ildën? Si, jam mërziti me Ildën për këtë punë. Po? Ka lidhe fare me të mund polis të kam të dashu. Po si, më s'ka lidhe ti dje po qashë, po toshë shëqëria. Si, po s'ka s'kishtë lidhe me, po s'kishtë lidhe me Ildën më njëri. Po me kë kishtë më? Si, po kishtë me atë që e dhja unë. Po kështë e dhe një denti me të ndetur... Po e ti u mërzita aty. Si, po qa më interesa, po më interesa se qa ka i në mrenas, më interesa si është dhe një ideja. E shikon se që ndodhë në të kuptuar të gjëra në që ka i nga mena. I fillo të qajtë dy ditë, pas taj të se kom e Hilda në përpolim. Po për qine ke, për mua? Po normal që se kam, ku e të gjove ti? E të gjove ti nga goja ime që e thashtë kam e Hilda. Po të ka në vëzë pes, ti gjojnë gjërat nga ty. Po kryo të ideja, që kosh qashti, e si të vesh bosh gjërë gjëvër, kryo e prende. O, të po të asem dhe njërë tjetër, nuk i japë në gari njërë ju të përqa qaj, se përqa e mërë kjo është pun tjetër. Mardënja ju në me polin në shëqërore, da që të tonin, da që të se kuptoni. Dhe nuk e farë të tushën, më meni qaj i rime... Te më kusht da është pun tjetër? Si, po pse nuk bën kesh u kurri kjo me Julin, apo me ishte me më tjetër, i bje bën kesh me gjithë gota. Jo, jo, për shujpja. Qa do bësha? Si qa do bëja unë? Ti do bëkoja? Êshtë mënyra ime më të shërbëtë. Si është, si është mënyra, qa? Si është? Momente që unë nuk kam i që nuk me intereson më po. Po le mënyra jo të shërbëtë. Po nuk është prone ime, poli, ma o njëri. Na del këj tani, po na bo këj lojt bukur. Na fut spikat këj. E guptoj këj që ishte poli. Nuk është ajë që në qëndër, do më thënë në shumë... Bitch. Me dëllat. Do të nuk do të fi kësë gjarë, se të parim do shty me dy javë. Sa i në që duhet ty që se të për mua, sa i në kërë diti që unë për kësë për të e parë? I unë kërë ditë, dule ti dhe në njësë. Shu. I këmë në të tjetër për të në të popër kërë. Këtu është diçka një nga tre. Këtu është një pashetëve? Që duhet a kësha të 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 të. Se edhe u mund të kisha bërë një të një të një. O, këtu jemi gjithë, rivat, është një lojë. Ti, ta të ajo është kjo gjë. Unë e kështë të ajo është kjo gjë. Jam i të kishë të të mojë, të që mojë ajo dhe aji. Në reku, sepse, kur më the pse, kje thonë, unë shumë i në të sosha të kanë. Mbrëm, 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 mbrëm e kanë mojuar gjithë. Për më gjithë jemi i pëkri. Shabë në shëtë në të në kërë shkëtë, në e zonë në në në. Hikë, hikë. Nuk i vë.
nuk e bëjt diçka tjetër. Dëgjoj ato lloj bisedash një person dhe shkoj ta them tjetër tash, si sa ajo tha kështu. Nuk kam pas qejf në ato lloj to biseda ç nuk vjen shumë keq nëse jam sa doj i përfshirim të lloj gjë. Po që do mundon të serumi me Ildën, për atë çka ajo mund të ketë me mua, gjë të tjera nuk kam punë mirë, nuk më intereson. Imagina që e symbolin ke ajo. Nëse në mendo të një gjithi. O Ilda. Kuptoj edhe mi gjithë dy lapi këta njëzit për sërmuar, kuptoj? U pek shumë. Se dije pse u pek e shumë, u pek në të vërtet. Unë si besoj do t'ilës, për asë gjithë që atëtë. Se ndi pse, si ma shtru së në duket. Unë tjetë drejtë e drejtë e shkreta, po, më këshu në duket. Qa aty më këptova? A që në një ta di që më ka pëtë të rinë e të rinë. Të thash nuk di gjë më duket. Se që në momentin që kam pëtë dhe të rinë, i kam thëmë më duket të kam parë. A dhe tuk një të thash. E që një fillim që si një fjasi, dhe të më poli më vinte, të gërësish, të bëja mua dhe, dhe kokë se qatë që më ndonë, këtë vëmë, të shme dhëna më duket që të tyre, ka lindu që kësa poli më duket që të tyre parë. Edhe mua, i sa shumë dhe, me ndonë këshu këshu, unë duke kokë me një më duket, edhe poli të këtën që u jo s'ka më në qekë, ka shush. Ti është më tash atë që më duket, i tash. Ka që e në basë, edhe në ka është më duke ti. Reina që që është shumë, ty kusht të zlatë të i të shumë? Lisa, që të në poli ki? Shukë, ka zë poli, të ka në zë shumë. Në qindë një... E është në ato, tipat komëshia zbret poshtë, merë vesh që ka bu gjithë palati, putë në shërë gjithë komëshitë, knaqet. Më mirë se asë dhe bëndë një këtë punë. E goditur dhe më thëmë, paga shumë. Donë të nëzirë të ilë në keqe, pasaj punë farët në zorët të gjëthemi që arkullon këtu, dhe më thëmë, këtë dyja mirë dolja, si këte se ande. E pjekur, në të gjëthemi. Më si se i me ola? Po më të klasi mu. Ti e kështë ma, së dy shion. Unë të ta mora, ti e të logaritani. Po që i kështë mu? Po të më të shë qefi. Zëbe që i kështë? Doa në zmije dhe lume. Ha, edhe? Po, e më rashu si du. Edhe kam të drejtëm gjithë be qatë du. A da mora ty foto në urë? E mora në urë ti. A da mora ty zhjurë gjitha da. E mora në urë. Në murë, po, të morë. Unë e kështë e një tipër, morë. Po, ti po mbaje që mu s'ta merja, pa vasin të e një mora. Jam e fort dhe e mora. Se? Jam e fort dhe e mora. Se e desha? Se e grisa? Ha. Po, desha, me. Se? Vetë. Kisha qef. Ti të nësë në darë është e ditme nga to këshu. Ka në grysh muret. Kështia. Thuro shu, me atë. Gje fotografin dhe që ishe të kolaj, që ishe atë nga mure? Pse si vë do të një bëjë si përë? Qa bëjë? Bëjë. Merë të keshën. Jo, gje manikyr, gje me manikyr. Që ka stile bëmë, po se kam problemë unë. Me më të temi, më si përë. Se shmiri, imaginon, më dajte në kërë. Se do të dojme në shoqën të me. Ja, së vërë në papë, kështë në shoqën. Kështë në dojme në shoqën të ju, që. A, do të gjuaj me gjithë në të një.
Jeta e përditshme përballemi me këtë krim të quajtur diskriminim, nga momenti kur dalim nga shtëpia për të bler diçka, deri tek momenti që shkojmë në punë, në shkollë apo thjesht aktivitete të tjera ditore. Si femër jam ndeshur me këtë problem pothuajse për ditë, qoftë një intervistë pune, qoftë një debat shoqëror. Diskriminimi i sekseve, racave, moshës, prejardhjes dhe preferencave seksuale është më së i theksuar në qytetin e Tiranës. Në diskriminim futan domethënë shumë kategori. Prejardhja ime si bajstropojane në Tiranë nuk është shumë e mirëpritur. Domethënë maloken e dëgjoj pothuajse për ditë. Si femër, gjithashtu, si që thashe më përpara, jam përballur me shumë gjëra që një mashku në base nuk do t'i kishtë vuajtuar. Kështu që thjesht njerëzit, do fillojnë nga fëmijët. Nga fëmijët deri tek moshuarit. Po. Të lutem më thuaj pak backgroundin tuaj, eksperjenca që ti ke në këtë fushë, a mendon se do ta bësh ndryshim në mesazh që të marrësh ti? Dakor. Backgroundi im është shumë i thjeshtë. Unë jam 22 vjeç. Nuk kam mbaruar ende shkollën, nuk kam asnjë background politik. Eksperjenca, backgroundi im është thjesht duke qenë një person që jeton këtë botë. Duke qenë jashtë kam parë që diskriminimi nuk lejohet në shumë forma që ne këtu e lejojmë. Këtu jo vetëm e lejojmë, po e mbështesim në shumë raste. Kështu që mendoj se thjesht eksperjenca e 22 vjetore që kam patur si njeri do mjaftonte. Nerdita? Si që shifni, slogani im është për një shoqëri më të hapur, që do të thotë të hapur në mendime, në veprime, dhe në konceptimin e ndryshimit të jetës që vjen për ditë, dhe mënyra se si e shohin ata. Kam rastisur ose mendoj që kam moshe që janë 18 vjeç dhe kanë dëshirë ta përballojnë jetën vetë. Nuk duhet thua kjo. T'i japësh shansin të provojë të shohë çfarë është jeta. Po, po. Gazetare, mendo se shqipëria shqiptare nuk është të hapur në këtë prizëm që e thua ti, dhe a ka mundësi një familje të përballojë të liri që mund t'i japë fëmijës nga buxhet, nga ekonomia që ka? Së thashë nuk ka familja, fëmija duhet të kërkoj vetë. Fëmija pra po? Po. Në përmjet shtetit apo familjes? Kujtja kërkoj? Si në për shtetë, në përmjet shtetit. Kartë, atë dhe një kartë, një kartë. Po, atë dhe kërkoj unë. Nga shtetit. Po pra të themi. Ke bankat. Që t'i japi një mundësi studentëve. Po pra t'i japi studentëve. Po. Do t'i mërë të po kjo është. Normal. Pun ka sa dush. Pun ka sa dush, për një pushim gjithë. Një pushim, a... Kush është pushim? Ti? Po gjithë... E di që është puna ju, se ju keni lek, boni i klub edhe të ujë maroj. U siguru jeta. Jo. Së është kaj, do më thonë. Kaj shofën ke ty? Arsimi. A se ka një peng, dhe se në momentin që dikush bën një pytje të tjilë, gjëja parë që të pysin në shërstime. Në një situatë tjilë, ti si përgjigjesh. Kënë pysin që arsimi ke? Të me satar. Heje i gënjej, du të dalet si me të lartën. Po s'ka nësi, përpijem ti përshtatën bisedës, dhe ti lejtë kuptojt në më thënë që s'jam pa arsim. Po brënda andje dhe më thënë që mirë dhe ishte. Të intereson kjo si? Po, më intereson. Këtë di më në ndroj për ditë parfumet? Nuk kam një stabil, do më thëmë. Po, pëse mos mendojmë neve që do në ndrojmë që dojmë mendime t'ine? Po, është drejta jote. Po, kër ndronë parfumet, ndronë femrat, jo mendime, të shqe tjetër. Të dashur qytetarë të zonës nr. 9, duke më bërtetu në sloganin për njëtë më të shëndeshme, jam këtu pra njush për të kërkuar votën tuaj, duke gjetur të gjithë forcën, përgjithsinë dhe backgroundin tim, për të përfaqësuar zërin tuaj në parlamentin shqiptar. Të sigurojmë këndë sportive për ju dhe fëmijët tuaj. Pa. Profesor. Por e mi që bërë një kështu, ka shumë të dhëshë, mos mora vesh kushje e jërë. Backgroundin tim. Ore, ti si që u është nga vjetë që a punë e bomëlla. E ke parë. Me që me e ke ditur. Jo, së ditur. E ke ditur, në përposa, e ke parë.
Jam prezentuar dhe më parë. Fasadën tënde. Ta sjellë për atë. Kjo vajza ka ardhur tash nga Arsi, thon kan. Excuse me. Aha, okay. Excuse me, boss. Okay. Quhem Pol Babi. Kandidoj për deputet në zonën numër 9. Ta janë që thuhet aty. Prapë gazetar. Një jetë të shëndetshme. Po, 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 s'po të gjeni të pyesun. Se s'pyet. Po më rregull. Po qeshë Romi më rom. Po poli Romi do të shkit me mua se me dy vite jetën në burg. Do të kohën që do të bëjmë për gazetar, vajza. Po më rregull kot. Ha. Kot kot. Ç'i mund të bëni për smogun dhe për kë? Për smogun. Smogun për gjithësinë e qytetit Tiranës dhe për për Deep Purple. Për nuk e si ndalë shiun, për ndalë lot. Për ndalë çfarë? A do përgjigjesh? Le të mos përgjigjesh për shumë. Po bëra pyetën. E bëra pra. Nuk bëra pyetën, ishte pyetje me kështu me pauza të gjata, nuk e mora vesh. Po, ja. Top, me duhet të bëj. Ne zëmë një fabrikë aty, ç'u bësh? Çfarë thot mamë? Po, nuk e di se jo, ku rri. Kalia merret ka thënë çohet në fund. Po pra. Po. Për plerat? Për plerat. Dhe pluri. Dhe pluri që janë në qytet. Ç'mund pluri? Ti si deputet do vish. Smogun, ç'a do ndryshoje kës? Për plerat? Po. Është shumë e thjeshtë. Mund të realizohet shumë shpejt. Po për smogun nuk është problemi im. Për smogun, moment se ti jetën, fry, për smogu nuk vjen. Është një ide shumë e mirë, po du të kesh vullnetin dhe të shynë e mirë për ta bërë diçka. Që të frysh kur jetën, e ta? Mama francezë dhe baba në Afrikan. Lavë. Po mjë në Ishtë në gjithë. A ishte ju, ishte ju. Ishte ju. Ishte ju. Ishte ju. E qenë për gjumë shë burë. E burë i nga në gjumë, dhe si ti? Shë ku ka i ka jo. Po bërë atë, po bravo. Ha? Po bravo që kështu pak. Ku bravo? E bërë bravo që ta gjë bajnë. Ku të bajnë? Që të sojtë? Unë besëm shumë se marësim i këtu më. Unë vetë e thotë ajo, ashtu po, është një beza, nënë. Marin këta gjithë se besa se shërënësishme, hënë se besa e vogër, po besa është për mua, besa është tjetër dhe i që tjetër të brënda. Se në momentin që ti nervozojsh dhe shanë, ka ja nënë, beja nënë, kështë beja nënë në shu, ti shprej një karakter të tëndin, e kupton? Që ti e përdor dhe këtë fjallër. E kupton? Kuse kur je qëtë ti, rezervojsh, zdi këtës, bën atë. Vjetë, vetë, për vjetë si kletë, për të folur për gjërat e saja, për këshu. Ose të pak në këshu në duket mua. Një sfidë re për Pura Active Gel. Sot jemi në Greqi. Suflashet ishin të shkëlqyera. Faleminderit, por kjo është një tragjedi greke. Duhen orë të tëra për t'i pastruar dhe yndyrat ngjiten në lavaman. Në Shqipëri, ambisat përdorin Pura Active Gel. Substancat e tij aktive tërheqin yndyrat si me magnet. Është jashtëzakonisht i fortë dhe yndyrat nuk ngjiten. Nuk ka më maraton për larjen e pjatave. Pura Active Gel heq çdo lloj yndyre pavarësisht ku ndodhen ato. Cilësi ndërkombëtare nga Henkel. Më 16 prill në Supersport dhe në Vincente Calderon.
luhet finali e magjishme. Të parët në kërkim të suksesit të vetëm për këtë sezon. E, ka sjerë posh Karavaron, Arismenti, 3-2, 3-2, shëran, dorin avantajit Valencia. Rivanet e tyre, me synimin dhe një prej trofere më spektakular të futbolit iberi. Shojnë të kutë shpire dhe këta fes, tje gënditja pa besueshme, Uqe Ike Quku. Copa del Rey Final, Valencia Getafe, të mërkurën me 16 prill, ora 22. Karta telefonike Express, provojeni, në kënaqësia juaj do të jetë gjithmonë Express. Qumshti i hapur që blen në rrugë përmban kalcium, vitaminat B2, A, D, B12, por gjithashtu mund të përmbajë dhe mikrobe që shkaktojnë tuberkulozin, tifon, brucelozën, listerin dhe dizanterin. A e dinit këtë? Për hir të shëndetit tuaj, pini qumësht të përpunuar termikisht, të ambalazhuar pa mikrobe dhe me plot vlera ushqyese që ruhen nga ambalazhi i sigurt. Gjashtjavore, këngëtar të Zot, prova e gjashtjavore vazhdon. Dita e premte, ashtu si edhe ditët e tjera, banorët do të ushtrohen në karaoke duke nxjerrë në fa talentin e tyre prej këngëtari. Do të vazhdoni edhe sot në ndihmuj të këngëve të vjetra dhe të reja. Big Brother ju këshillon të jeni të vëmendshëm gjatë këndimit dhe të respektoni radhën e mikrofonave. Është shumë e rëndësishme që ju të bashkëpunoni për këndimin e këngëve, duke ju referuar humbjes ose fitores së budžetit në ardhshme. Prova fillon me rënien e gongut nga Big Brother, punë të mbarë. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Such a lovely place. Such a lovely place. When the off room at the Hotel California. Anytime I feel, you can find it here. Più bella cosa non c'è. Più bella cosa di te. Unica come sei. Immensa quando vuoi. Grazie d'esistere. Deu todo tiempo. Haide tu già pietà. Yami yami miro. Siam siam miro. Dhe në jam i mirë, jam për vetën time. Si me hari qenë qenë shia, vajta të bukura, vajta të bukura. A me këndej kërko, të djemë, duha të lozina, të qeshina. Ju në fare për më sot. Dhe i shumë mirë. Shumë mirë, ka dhe shumë mirë. Tërë ditët. Më të bukur për më sot. E, më të bukur sot. Plus që ne jemi grupi më i mirë këtu. Këndua mirë. Si do julim. Oh, tonight you can meet with the soy mine. The so beautiful and with so beautiful. Oh, tonight. Hey, Charles. Zil ni me with so smile. So beautiful and with. So beautiful and with. And then. And through the darkest night come the bridges the brightest light and the light that shines is deep inside. It's who you are. Oh, tonight you kill me with your smile. So beautiful and wild. So beautiful. Ose, se jemi që defitujem, se në kemi dy javë që bëjmë majmë djetë. Se jemi kësa javë dru dhe e kalujmë djetët. Ishe nuk ishe, nuk do të jesh. Doje dhe zdoje, nuk do më kesh. Jemi dhe s'jemi, asgjë nuk kemi. Jo, jo, jo. Flisje, nuk flisje, kuptoja.
Dy fjall më thoje, ta tua shumë Jemi dhe simi, asgjë nuk kemi Jo, jo, jo La storia è finita con te Che sei diventata la mia lei Di tutta una vita per me Ci vuole un passione con te È un briciolo di spazio Ci vuole passione perché L'amore di Pantè ricade la vita che ti cante E ti passo siamo vertes Pornando le ciove tembre Na papà te tocca di ciaccio E un anno Simone Titanic Titanime Ci si tempi mu a sbrase A strupes po brasin do Se ka një sot Nga që se t'gjojmë vete mirë neve fillon dhe u lërasim në një Fjallët si dim u lërasim ka të sve dhe njiremi para kohë Lodhemi I guess there is no one to blame We're leaving ground Will things ever be the same again It's the final countdown The final countdown Oh, tonight You kill me with your smile So beautiful and wild So beautiful Kishen Nuk do të jesh Doje dhe zdoje Nuk do më kesh Jemi dhe s'jemi Aqë nuk kemi jo Flisje nuk flisje, kuptoja unë Dy fjallë një thoje, të dua shumë Jemi dhe sëri, asgjë nuk kemi jo Prova ishte bukur Ne gjithë kënojmë për nuk Përveç një dy rave po, Prova ishte bukur, po për mirë sa unë apo E me ndova Dhe t'eshe sigur të punë kënojmë Në Europë? Pse kështu? Po. Lindor Perëndimor. Jo, nisë Lindor. Si si? Perëndimor, Perëndor, Perëndimor. Okej, s'është Lindor. Ai që nuk pyetje. Dy pyetje. Çfarë? Lindor është në Evropë dhe është Perëndimor. Si më kam rastin të dëstën? Veri Perëndimor. Veri Perëndim? Po. Ço gjë flitet? Tre. Ço gjë flitet? Kuma të gjyë fitet? Se me thonë të gjyë fitet se e të gjyë fitet Me thonë të gjyë fitet nuk funcionat që ma? Mbërëtëria po... Flitet anglishtë nuk të shtet? Këtë po të të thua? Betri Betri? Anglija? Ja E gjyë Ja Luxemburg Spanja Prit më të që me radhë Spanja jo, tet Me dujë pyte kini zonë Mëna një një Kërë Gjermani Wales Ka gjithë dhe dhe unë e të. Që ma? Po e në Anglija është ma. Se Anglija, të bitë një e madhe. O, ka si për e në kodë është një. Një rrumë ka shumë një për Franco, për si, hajde. Lëku të të temë. Të të me topë të vjetë ashtë. Shë në rivë dhe Mississippi. Mississippi.